ja qoha po, se nevojë ti vetëm. O Faruk, më mbre. Po çe? Faruk, shako ai, bro Faruk. Ti jeni më mund mend para 10 sekonda çfarë fole. Po çysh bre Faruk. Po ju më çysh. Ti po më për më ramë. Unë kërkova falje, kërkova falje çu. Faruk, më mbre, le ta ulas. Po çfarë fole mua? Leci, leci, Faruk, Faruk, o Faruk, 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 bren faktet që si për të zemonale bur. Se nëse thu diçka të vërtetë, thullën bren. Nëse thu që ta zon. Nëse thu kolshime dhe gabime, po. Veç mos më kam thënë specifikisht ja. Se ku punohet ko gabime dhe shime. Po pra, dhon të kërkova. Ti ku ko gabime? Ha. Sikur ti që s'punon. Ja. Si s'del fush me kjo kur të hash mënur futbol, që një 50, veç e ke lënë drenitën, e ke qitë në piligës, ma shumë se ti. Unë t'ashtu në qesë me zërë së atë janë, me i, se ke prish punë nuk i shkue. Faruk, mos e kesh në i kush me të një. Jo, valoj me mus kesh, veç kesh me ty. Mos e kesh. Valoj me ty dhe me ju. E kemi besion. Faruk, ma mirë mos me punu se me punu si ti, Faruk. Që për të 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 Veç folim me radhë. Klubin tin vetë kum lon. Ça me bota, shon ne kum lon se më vjen ke 6-0. Po do të më shtrajti. Çe besa dhe kimi do pa korat për gjëste, do varzanë çia e. Mos mos e shkon atje tani, shkon te gjykata tani ruju. Tash nisu. Ruju. Çi tash nisu? O Faruk, ose prit ne shtrajti. Faruk janë akuzator. Faruk janë akuzator ndak këtu. Për çka? Shumë dronda ja. Do pa për gjëste. Për çka çe kalon trenicën për shtin vet? Ja, dhe s'është e vërtetë, se le drejtori sportiv. Çe ka çi trenicën, çe ka çi humner trenicën çka? Po le atë, po mi do pa për gjëste. Ajo është distancë së nëm shef. Faruk. Mos e bësh. Ju shef që kumet vetë funit tonë. Ja, ja, ja. Ja ti ke pështu. Jo, unë kumet vetë funit. Ja, ka pështu federata aty. Ja, ja. Ti s'un jam shef. Leci, leci, leci. O leci, o Faruk, vetë çta dëgjojm lecin se po an kota tër tonë leci. Por menaxher, ti do të mos kuq. Sa të menaxher me ka po trenitën? E ke bu për lëk. Po, mos ta bën për menaxher federatën. Drenica kur u kon, drenica kur u kon. Kur u kon mas mirë ka buke. O, ban mos më përmend federatën e futbollit për Taulan. Ja, s'bën, s'moj. Leci. Jo për mene, po për mene për mirë. Simpatike veç ke kjo, për mene për mirë. Unë jam në gjorje, unë jam në gjorje, zëtni. Unë e veç një di, asë një thmin Kosovë nuk shkelë se të lëqë. Para 30, thmija tënë nuk e ke ditë kush, a është thmija që është pilloqi. Sët asë një thmin Kosovë nuk shkelë lëqë. Asë një thmi hiqë. Të olon të tha që nuk kem njerës, ose janë njerës pavë për thith fonde për ndërtu një stadion, se UEFA, FIFA për ndërte ka stadione. Në që zë është ka që leta, Hollandë është shumë zidhje, në që ne s'pas këmë njerës. Sa kushtë një stadion? 60 milion, 70 milion euro. 5 milion euro e paguim i njeri që ne bë një projekt, edhe thith fonde, edhe i morim atë fonde. Nuk është... Pikës i kero. Po jo i kero pikës, nuk është ashe leta dhe të Hollandë. Po nuk merret ashtu ti çop projekte sa dush ti jap. Po ti halos UEFA, FIFA. ti halos nuk je ti e di çu e fa në shtet. Kreti ti bidin, na sa zbudina. Se di. Jo, jo.